është konfirmuar tashmë dhe orari ndeshjes miqësore me Suedisë dhe Shqipërisë, që do të luhet me 25 mars në Transfellen e Stockholmit. Sipas marrëveshjes mes dy federatave, ky takim do të luhet në stadiumin Friends Arena në Stockholm, duke nisur nga ora 19. Kjo do të jetë ndeshje e gjashtë në histori mes këtyre dy përfaqësuesve, ndër të cilat katër sfida kanë qenë të vlefshme për kualifikuesit e kampionatit botror, ndërsa dy të tjera kanë qenë teste miqësore. Ndërkohë, Shqipëria e Silvinjës do të përballet me skuadrën e Kilit me shumë gjasë në 22 mars, 3 ditë para miqësorës në Suedisë. Federata Shqiptare e Futbollit dhe ajo kiliene kanë arritur parimisht një akord për miqësoren, ndërkohë që po diskutohen dhe detajet e fundit përpara se të firmoset marrëveshja. Kili do të grumbullohet pikërisht në Europë në muajin mars, pasi me datë 26 ka planifikuar një miqësore me Francën, dhe opsioni përballës me Shqipërinë është më së përshtatshëm për amerikanë jugorë. Federata Shqiptare po këmbgul se sfida të luhet në Albania, ndërkohë që Kili preferon një stadium neutral në Europë.